Të gjuash në shenjë, ky është synimi vetëm në mendjen e çdo harkëtari. Harku në lartësi përdori për të ushqyer apo për të mbrojtur veten, ndërsa sot është kthyer në një aktivitet sportiv shumë zbavitës. Ky është Jurgen Hoxha, kampion kombëtar i cili çdo ditë stërvitet në stadiumin Selman Stërmasi, në mungesë të një infrastrukture të posaçëm për këtë sport. Në intervistë për Vision Plus, ai tregon se niveli i harkëtarëve në Shqipëri është i mirë, por kushtet mungojnë. Përsa i përket rangut kombëtar, ne zhvillojmë dy gara në vit, një 70 metra dhe një në 18 metra. Mund të them që Shqipëria merr pjesë, ka marr pjesë në lojrat mesdhetare me sportistë, duke qenë për herë të parë në lojrat mesdhetare, pjesëmarrja e sportistëve ka qenë 3. Më pas kemi marr pjesë në kampionate botërore, kampionate europiane deri në arritjen e fundit në lojrat europiane. Përveç kësaj lloj burse, nuk kemi asnjë lloj mbështetje, çdo gjë është personale. Hoxha thotë se harku sjell një sër përfitimesh në çdo kategori njerëzish që e praktikon. Sporti harku sjell përfitime, themi, benefite si çdo sport shëndetësore, por më të fokusuara ka të bëjë me pjesën e fleksibilitetit, forcës edhe qëndrueshmërisë. Në fund, kampioni jep dhe një mesazh për të mbështetur dhe më shumë këtë sport në të ardhmen. Mund të them institucioneve sportive që të mos merren thjesht me fasada, me reklame, por të jenë ambientet ku janë sportistët dhe të mbështesin ata. Në vendin tonë, sporti i harkut u praktikua për herë të parë në vitin 2008, ndërsa mori një hof të madh zhvillimi në vitin 2015.